Sëmundja e nozemës ka prekur që nga viti kaluar një pjesë të konsiderueshme të bletëve në qarkun e fjerit, duke shkaktuar humbje të mëdha të koshereve. Sipas bletëritësit Ferdinand Muskaj, i cili ka të matrikuluara në drejtorinë e bujqësisë 500 koshere, kjo situatë ka ndodhur për shkak të kushteve të pafavorshme atmosferike. Sipas tij, jo të gjithë bletëritësit e njohin këtë sëmundje dhe ndaj nuk e kanë kuruar në kohë. Kushtet atmosferike të vitit kaluar kanë qenë jashtëzakonisht të keqe për bletërinë. Sepse gjatë periudhës së parë të muajit shkurt mars dhe prill deri në fillim qershorit ka pasur sasi të konsiderueshme shirash. Por, përveç se ka qenë kushtet atmosferike shumë të vështira në bletari gjatë vitit 2023 dhe fillim të vitit 2024 ka pasur një problem sëmundjesh. Dhe sëmundja nga më kryesore që ka zhdukur shumë koshere bletësh në qarkun ton ka qenë sëmundja e nozemës. Por për të luftuar sëmundjen e nozemës, janë dy lloje nozemës, enozema apis dhe cerana. Shumë bletarë nuk e njohin një prej dy sëmundjeve që është sëmundja e nozemës cerana. Si pasojë e kësaj, edhe në parkun tim ka pasur disa humbje të koshere bletës, sepse bletët shtektojnë dhe kjo sëmundje përhapet, në mënyrë bletët hyrë nga një koshere në tjetër. Kjo do të ndikoj si vitin e kaluar që patëm sasi të pakët mjalti, edhe për këtë vit, me këtë humbje, sasia e mjaltit në qarkun ton përsi duket e ulët. Muskaj ka pohuar gjithashtu se përballë kësaj problematike madhore, bletëritësit kanë pasur humbje të mëdha, për të cilat nuk janë ndihmuar nga shteti. Ai ka vlerësuar skemën e re kombëtare, ku bletëritësit janë parë me përparësi, por realizimi i skemës ku 30% e mjaltit duhet të shitet i certifikuar është e pamundur, se në Shqipëri mungojnë jo vetëm pikat e grumbullimit të mjaltit, por edhe laboratorët për certifikimin e mjaltit. Si vetë këtë dalë një skemë re, nëse bën bashkë 7 bletarë, përfitojnë të parët pavarësisht se si kur ata aplikojnë. Por, që të përfitojnë, duhet që 30% të mjaltit ta kanë të shitur në një fabrikë, në një grumbullues mjalti. Por, e keqja e madhe e kësaj pune, sepse në Republikën e Shqipërisë nuk ka pika grumbullimi për mjaltin. Nuk ka një laborator që të certifikon mjaltin, sepse ne penalizojmë nga Bashkimi Evropian, sepse ka bletarë, disa bletarë të pandërgjeshëm, të cilët përdorin medikamente të cilat nuk lejohen të përdoren në bletari, të cilat lënë mbetje në mjalt. Janë një sasi e konsiderueshme e mjaltit që analizat që vijnë nga Bashkimi Evropian, ne na penalizojnë dhe ne nuk kemi mundësi. Prandaj edhe bletarët nuk mund të bashkohen dot bashkë, sepse skema nuk i favorizon. Muskaj ka pohuar gjithashtu se bletaria duhet të ketë më shumë mbështetje në vendin tonë, pasi ndodhet në një pozicion gjeografik shumë të favorshëm.